Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Shqip në Dritare Televizion. Jemi në fund të vitit dhe të gjithë në fund të vitit bëjmë llogarit tona. Çfarë kemi bërë, çfarë lampa bërë, çfarë do bëjmë vitin tjetër e të tjera nga këto. Edhe ne në Dritare kemi bërë llogarit tona. Kemi pak kënaqësi, kemi kënaqësi, kemi mungesa, kemi nga të gjitha, por mendojmë që kryepuna e televizionit Dritare Televizion, pra, në këtë vit, në vitin 2024, ka qenë dokumentari në bes të shqiptarëve. Andaj, përveç se dua t'ja u kujtoj për ju që nuk e keni parë, në Dritare Televizion, mjafton të shkruash lart tek searchi në bes të shqiptarëve dhe do mund ta shikoni. Ju siguroj që do shikoni një histori që ju ka munguar dhe do ju frymëzoj, do ju pëlqej, do ju ngacmoj. Për ata që nuk e kam parë gjatë këtij viti, vitin që vjen, ne do ta shfaqim në kanalin tjetër Rudina Xhunga dhe ju mund ta shikoni aty. Me pak ndryshime, për shkak se këtu e kemi lënë një variant më të shkurtër, aty do të lëm variantin e plotë të gjatë. Këtu e kemi shqip dhe anglisht, për shkak se kemi dashur të drejtohemi një publiku të huaj gjithashtu, ndërsa aty do të jetë vetëm shqip vitin tjetër. Por këtë vit kemi vendosur që të realizojmë disa tregime për tregimin dhe të flasim me njerëzit që e bën të mundur këtë dokumentar. Ishte komplet e pamundur që unë ta bëja vetë. Mund të jetë firma ime, mund të kem kënaqësinë që është emri im si autore, por nuk e bëra vetë. E bëra me një grup njerëzish që doja u tregoj të gjithë një nga një. Ka qenë Agrona Libali erën e shkuar, treguam se si ai nëpër arkiva kërkoi shumicën e materialeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por ndërkaq në Shqipëri ishte një njeri i cili ndikoi shumë në realizimin e duhur të këtij dokumentari, duke gjetur momentet veçanta që ne nuk i dinim dhe nuk i kishim. Dhe ai është historiani ushtarak zoti Stalion Uzi. Mirë se erdhët, faleminderit shumë për punën. Mirë se u gjeta. Për bashkëpunën, sepse në një farë mënyre ky dokumentar ka bashkëautorësi dhe ju jeni një prej bashkëautorëve. Kënaqësi. Rrofshi. Ju kërkoj ndjes që u mora në mes të shiut, në mes të dimrit, përsëri, po ju vini gjithmonë. Ju faleminderit. Po ta krahasojmë me sakrificën e madhe që kanë bërë ata, 2 vjet më parë, që i ranë Shqipërisë në male me borë, kaluar në Ostrovicën, në Mërqën, e dorën në Bregdet, me gjithë ato qindra milje. Kjo sakrifica jonë është qesharake, s'ka fare vlerë. Sakrifica e tregimit, thonë ju është qesharake. Po gjithsesi, askush nuk e tregoi. Kjo është vërtet, kjo ka një gjë që shkon, të gjithë i dinin copat dhe asnjëherë askush nuk i mblodhi të plota, sepse dhe kjo donte sakrificë. Patjetër, në fakt. Këto vite puna për punë shumë e mirë, në të drejtim, unë jam i kënaqur në vetvete. Dua të them se Dritare TV anë pararojt kësaj pune. Keni bërë një gjë të mrekullueshme në nivelin e asaj sakrificë që kanë bërë ata. Dhe më vjen mirë. Dua t'ju përgëzoj sinqerisht. Edhe iniciativa juaj për të bërë tregimin e tregimeve më duket shumë interesante dhe më duket si novatore. Nuk kam dëgjuar, s'kam dëgjuar që ta bëjnë tjerë dhe kjo është një gjë e bukur. Edhe zbulon gjëra të reja, po edhe e kompleton situatën më mirë. Mund të fillojmë për tregimin. Po, ndërkaq regjia na shoqëron gjithkohës me pamjet e një historie të cilën ne e treguam në 50 minuta, po që për të arritur ato 50 minuta u deshën xhirime të tëra, pafund. Për të cilat në një pjesë të tyre ju na ndihmuat, për shkak se ju jeni njeriu që takuat Jensen dhe Lloyd Smithin, të dy. Po, kjo është problemi. Kur do të realizosh diçka, kur nuk e dëshmit historike, kjo është e pakuptimt. Dhe ti kërkon nëpër libra. Dhe patjetër ne librat i kishim, i solli zoti Agrona Libali, por ama kishim njeriu i cili i takoi njerëz të kyçë të historisë, kur ata erdhën në Shqipëri. Kjo është e jashtëzakonshme. Në dokumentar nuk i kemi treguar të gjitha për shkak të kohës, jo për shkak të ndonjë arsye tjetër, se çfarë arsye kemi ne që të mos i tregojmë të gjitha. Po koha është e kufizuar. Askush nuk mund të rri dhe të dëgjojë një dokumentar që zgjat pafund. Prandaj janë tregimet e tregimeve si një lloj serie e këtij seriali. Për shembull, doja të tregoni edhe një herë momentet e takimit me Smithin, cilat nuk janë shfaqur sa duhet në dokumentar. Diçka që ju ka ngelur në mendje. Dhe pse i takuat ju ata? Pse ishit ju? Edhe me Jensen. Më thënë, po, me ka disa infermierën. gjëra që mund të thuhen.
Po e filloj me Smithin, me që e thatë ju. Smithi erdhi në 96, 1996. Atër, Smithi për t'i kujtuar është personazhi i dërguar nga... është kapiteni Amerikan që erdhi në Bregdet me urdhën nga e provët e tij për të pritur vajzat dhe për t'i shoqëruar për në Amerikë. Dhe ai atje në Bregdet qëndroi në fakt. Nuk u fut më thellë. Kënaqësi ajo është detyra e tij. Amerikanët kishin ndërlidhur me misionin britanik me radio dhe kishin të dhëna të sigurta që vajzat ishin të sigurta, kishte kujdes nga ata dhe i shoqëronin kudo forcat partizane. Ose në Bregdet i pritën disa ballistë që ishin të lidhur me misionin amerikan. Smithi është amerikan. Është patjetër. Kapiteni i ushtrisë amerikane, i zbulimit amerikan, i OSS-s. Që është çfarë është OSS? OSS është parasja e CIA-s amerikane sot. Okej, pra, le të themi një personazh i CIA-s dërgohet në Shqipëri për t'i tërhequr ato. E kuptoni besoj rëndësinë e këtyre togereve, infermiereve amerikane. Dhe sot Janibali foli e pyetët ju për presidenti Roosevelt dhe integrimin e tij në këtë punë. Po, sa dinte Roosevelti? Se nuk e gjejmë në dokumenta, ky është problemi. Në fakt, kjo duhet, sipas meje është e vërtetë. E para se ma ka thënë Jensen, ma ka thënë Lloyd Smithi, që kështu ishte. Çfarë thanë ata? Që po, ishte ndjeni presidenti amerikan dhe ata, natyrisht ata nuk e dinin atëherë, po më vonë ata e kanë marrë vesh nga... Ndërkohë edhe nga këto kërkimet që bëjmë, dhe le vërtet kjo. Për shembull David Smiley në kujtimet e tij me detyrën Shqipëri, e thot hapur. Ishte vënë ndjeni presidenti amerikan, Roosevelt thot. Dhe ai kishte urdhëruar që me qenë se kishin thënë që janë të sigurta vajzat, të furnizoheshin me gjithçka, edhe me buskuq, edhe me gjëra mëndafshë. Po, e vërtet. Dhe ato u dërguan nga ani, edhe kjo është reale që ato. Të niseshin njerëz për t'i sjellë. Kështu që e thot ky, po thonë dhe tjerë. Mes tjerash unë pash një ditë në Google një historiane amerikane të nivelit lartë të këtyre shërbimit të forcave mjekësore të tyre, Judith Taylor më duk, e cila thosh që në artikullin e saj, dedikuar kësaj pune, Odiseja drejt lirisë, ajo, para disa vitësh, një 5-6 vjetë më parë, thosh që qeveria amerikane ishte vënë ndjeni dhe kishte urdhëruar të merrin masa të plota për këtë punë. Po kur thotë qeveria amerikane do thotë presidenti. Si ishin ato dhomat që komunikonin? Dhomat ku ishte presidenti me katin poshtë. Çfarë tregoi juve Smithi? Salla poshtë, këtë e njoh nga historia e luftës dytë botërore. Salla poshtë ku presidenti drejtonte operacionet në shkallë globale, ishte poshtë zyrtësi, thellë. Dhe ai her pas here shkonte atje. Po aty kishte generale, kolonelë të tjerë që ndiqnin situatat her pas here. Ai shkonte, bisedonte me to dhe sipas tregimeve ai kishte urdhëruar që këto të gjenden në vargja së pari. Edhe pastaj sepse për një kohë të gjatë nuk dihej ku kishin. Jo, nuk dihesin. Derisa arritën te Geridafi në Korçë ata, ndavdarën. Jo, po flas në fillim fare, askush nuk e dinte kur ky avion ishte. Nuk e dinte, ishte shqetësim i madh kjo po. Mbasi u kuptua që ishin në Shqipëri dhe ku ishin, u dërgua Lord Smithi. Amerikanët kishin në veçantë këtë kujdesin ndaj vajzave infermiere, kishin të veçantë. Po pse? Domethënë sepse duket sikur ka kujdes jashtëzakonshëm për to. E kanë dhe sot. Unë në intervistë që kam bërë me zotin Hila e kam thënë që edhe në Irak, një sergjent amerikane u rëmbye nga Iraken e Saddam Husseinit. Presidenti amerikan dha urdhër, George Bush i riu, dha urdhër që të krijohej një grup special me gjithçka duhej, që shkojnë ta gjenin ku ishte. Me zbulime, me avione, me helikoptere, kështu dhe e gjetën në spital, e morën, në rëmbyllën dhe e quan aty ku duhet. Pra, ata e kanë si ndje krenarie këtë punë dhe sigurie për vajzat që shërbejnë në ushtri. Ata e kanë dhe për ushtarët dhe oficerët e tjerë. Por sidomos me raku për mënyrë të veçantë për ta. Kështu që edhe për ta në luftën e dytë botërore, se ky korpus i infermierëve amerikanë është krijuar në vitet 1905. Pra ka një histori të lavdishme në ushtrinë amerikane. Edhe diçka, e cila është pak e paqartë. Këto janë infermiere. Domethënë, ne tregojmë në fillim të dokumentarit thirrjen që u bën Shtetet Bashkuara të Amerikës që vajzat i bashkohen korpusit të infermierëve. Ndërkohë, këto janë në detyrë togere. Pra këto janë togere, ose togere, po themi. Po këto janë ushtarake atëherë. Ushtarake. Kanë të bëjnë, mund të kenë pasur të bëjnë ato me shërbimet sekrete? Jo, absolutisht. Ato janë thjesht të shërbimit shëndetësor. Edhe 13 vajzat, edhe 13 djemtë që ishin sanitarë. Po, ishin sanitarë. Disa i kujtojnë mjek. Ato ishin sanitarë në fakt. Po.
Edhe ata të ri ishin. Nuk kanë bëjnë fare me shërbim sekret. Asnjë prej tyre. Absolutisht. Bile si ishin as të armatosur, jo. Po, vetëm njëri prej tyre si armatosur, ky mund të ketë qenë piloti, themon ose në një nga ata inxhinierët, se 4 vjet. Ka qenë pa armë avioni, domethënë. Pa armë, ato ishin fare. Ato ishin shërbim mjekësor, ato mund të ketë pas ilaçe me vete, po jo. Po. Kështu që ky është aspekti i rëndësisë që ju kushtua, domethënë. Ndërkohë, Smith vinte nga Kairo këtu. Nga vinte. Ky Smithi. Po. Në fakt nga lindja afërme ishte nisur, sepse ishte nën komandën e generalit Rossarif, që ishte general amerikan, dhe ishte nisur prej anë që anë bari, duke dhe nga bari e sollën aty. Jo, sepse duke qenë se ai përkiste shërbime sekrete, dhe me të drejtë njeriu mund të mendojë që ndoshta nevoja për t'i nxjerrë nga Shqipëria këto vajza, këto infermiere, ishte sepse mund të kishin lidhje me shërbimet sekrete amerikane. Jo. Ky kishte lidhje me shërbimet sekrete. Vetëm njeriu që u urdhëroi të vi këtu, bile erdhi shefi i përgjithshëm i shërbimit sekret amerikan, u nis nga qeveria amerikane dhe erdhi në Itali. Pra ishte e rëndësishme. Domethënë, ishte shumë e rëndësishme shpëtimi këtyre vajzave. Si më thënë drejtori i përgjithshëm i CIA sot, të vi dhe një operacion. Erdhi në Itali, u mur me këtë punë, ka biseduar me siguri me generalin me komandën e frontit atje, edhe ka nisur një oficer nga më të mirët e zbulimit amerikan, edhe erdhi në Bregdetaj. 2 muaj gati qëndroi atje dhe rregulloi gjithë infrastrukturën që i duhej atij. I dushin disa shtëpi, në 3 shtëpi ai bëri muhabet me to etj. Edhe kishte edhe një 3 spakur agent të kësaj OSS-s, që i kishte shok e miq që e ndihmuan. Shqiptar. E ndihmuan shumë mirë. Agent shqiptar. Po, Hodometaj, Tareshyti dhe Sefedin Meqo, qep. Po pse, agent ishin ata? Po, agent paguanin ata. Më fal, atëre, unë nuk i kam përfshirë ata, për shkak se bëhet fjalë për 2 raste, pra janë 27 infermierët e para dhe 3 infermierët e dyta që ngelen në Berat. Dhe kryesisht ata u ndihmuan nga Hodometo, Tareshyти dhe tjerë. Por, në dijenin time, ata hynë tek emrat që qeveria amerikane ka falendëruar për shpëtimin e dytë. Nuk i përfshim që të mos ta bëjë rëmuj në dokumentar, por mund të flasim. Ata ishin me ballin kombëtar. Pse thoni ju që janë? Po ishin patriot, ishin njerëz patriot. Nuk ishin organizativisht ball kombëtar. Jo. Jo, ata ishin vënë shërbim të OSS. Amerikanëve. Po. Që punon aty në Gjon Gjilek ato oficerët. Me ata lidheshin ato, ata i paguanin. Përfshi edhe këtë Karapisin që vra një tjetër, jo amerikan. I Dukatit, po. Por këta bindjet e tyre kishin qenë balliste, se dikur kishin qenë balliste. Por nuk kishin informacione më. Po nuk kishin informacione. Po jo dua të them, nuk besoj se quheshin agent, ishin njerëz që ndërlidheshin me amerikanët apo. Po pikërisht të ndërlidhës ishin quheshin agent. Ishin burime, okay, në rregull, mirë. Burimet e tyre, pra, burimet amerikane. Por këta, jo se vajzat e djemt, këta lidheshin me detyra e tyre që t'i zbulonin këta t'i gjenë dhe t'i shoqëronin. Dhe kjo është normale për një shërbim të fshehtë. Normal. Sepse kishin rënë në një tokë që ishte e pushtuar. Edhe diçka. Po të shikosh her pas here librat e amerikanëve, librat e atyre që kanë qenë, ata thonë gjithkohës që shqiptarët i përmendin me emër. Ndërsa kur shikon burime të tjera zyrtare, ata thonë grupi amerikanëve i cili u shpëtua nga britanikët në Shqipëri. Me thënë thonë parë nga këta. Ka ndonjë që i ve britanikën plan para. Eksakt. Mos qoftë edhe zonja Lan Berri. Po në fakt nuk është kështu. Ata vetë e kanë thënë zonja Jensen rreth parë. Po dhe Harold Hayes e tjerë që janë intervistuar nga Peter Lukas e tjerë, ka thënë hapur. Ishin partizanë shqiptarë, populli shqiptar. Populli shqiptar. Pastaj mbi të gjitha është komandanti amerikan, generali Rossarif, që në telegram, në mesazhin që i ka drejtuar popullit shqiptar, ai thotë që kjo është merit e popullit shqiptar. Dhe falenderon popullit shqiptar për të ndihmë dhe për këtë bashkëpunim. Domethënë, ne thjesht mbas viteve 44 nuk patëm dot zë në kapitull për ta thënë këtë me zë të lartë. Po s'ka gjë, ka ardhur koha ta bërtasim. Ne i shpëtuam. Tani pas 90-s, thoni drejt, ju erdhi koha që ta themi me zë të lartë edhe me drejt, me krenari. Patjetër. Por pas 44-s, kjo punë natyrisht ka ndjekur kurbën politike. Po, deri në 46-ën, kur Enver Hoxha ngriti në konferencën e paqes Parisit dhe tha. Ja, ndalojmë pak këtu sepse dhe këtë moment e keni zbuluar ju. Më thënë, ne kishim 2 momentet pa qarta në dokumentar. Rooseveltin kërkuam në dokumenta sepse sipas amerikanëve në libra ata thuajnë që Roosevelti mori në telefon
Në fakt nuk na dilte një telefonat e Rooseveltit me amerikanët, nuk dilte gjikundi, në asnjë, sepse të gjithë shka ruhet në arkiv, çdo gjë është në arkiv. Dhe nuk dilte. Kështu që menduam që kjo nuk është. Ndërkohë, nuk dinim rolin e Enver Hoxhës. Ata thoshin që ne kemi takuar Enver Hoxhën. Ta them, do ta shpjegoj këtë. E shpjegoj. Këtë ka thënë Harold Hayes në një bisedë me një njeri kyç për librat. Dëshmitari më i rëndësishëm. Ishte njeri që ka qenë me grupin e djemve dhe ka vdekur i fundit. Në 2018 ka vdekur Harold Hayes. Dhe një vit para se ta pasi e intervistoi ky Petr Lukasi. Ai ka thënë që ne në Berat takuam edhe na priti Enver Hoxha një natë, një grup, një pjesë të grupit thotë. Në fakt kjo duhet parë me kujdes dhe duhet kërkuar. Ku ka qenë Enver Hoxha aty? Sepse në fakt nuk del që Enver Hoxha të ke qenë përmet në atë kohë. Në përmet apo në Berat thotë ai? Jo, në përmet thotë. Në përmet, po. Po ata u takuan me dikën në përmet. Të rëndësishëm, me kë? Po, me siguri mund të takuar ta zë me Karaman Yllin, i cili në fakt po e ndiqte këtë problem dhe ishte kishte marrë, si të thuash, katadian ka për ta gjatë, domethënë edhe ngjante ndoshta me Enverin. Po, ndoshta edhe nga fizionomia nga trupi, se Karaman Ylli ishte një burr me ose ata janë takuar më vonë me Meçehun në dalje. Po. Edhe ai ka ngafruar në këtë rast. Ku ishte Enver Hoxha në këtë kohë? Enver Hoxha ishte në Qemenik, ku komanda e shtabit përgjithshëm, Spiro Mojsiu dhe Enver Hoxha, bashkë me Merdishnitën, që ishte antar i shtabit përgjithshëm, kishin me tradhuar gjatë nga mesi nëndorit e deri me 10 mars. Me 10 mars ardhën panarit ata, arritën më në fund. Kështu që gjatë kësaj kohe, ai fizikisht, spaku shumë del mua, nuk ka pas mundësi t'i priste këta. Po, a ka pas dieni Enver Hoxha? Unë mendoj se duhet këtë pas dieni. Pse? Generali Davis, në librin e tij, Aventura Iliriane, e thot, hapur, shkoqë, që duke biseduar me Frederik Nosin, Frederik Nosi ishte përkthyesi i Enver Hoxhës në anglisht, edhe përkthente midis Enver Hoxhës dhe Generali Davis. Dhe njëri shumë i besuar i Enver Hoxhës. Ai më tha thot një ditë që kanë zbritur një grup amerikan këtu afër Beratit, edhe si më thënë jemi duke fakti që aja ka thënë këtë Generali Davis do të thotë që kur e dinte përkthyesi, s'kish mos ta dinte Enver Hoxha, edhe sikur ta kishte marrë vesh përpara Frederik Nosi, ai do të kishte Enver Hoxhës pa diskutim, ku ja thosh generalit, si të mos ja thosh Enver Hoxhës. Si quhej përkthyesi Enver Hoxhës? Frederik Nosi. Nosi. Nga Elbasani. Një kushëri i Lef Nosit më duket, diçka e tillë. Por ishte një përkthyes i shqyrë, një burr brillant që ka dhënë kontributin e tij në luftë dhe pas lufte. Kështu që Enver Hoxha duhet këtë qenë, si pas meje, s'ka kuptim mos këtë qenë, ashtu se a ishte njëri besnik Frederik Nosi. Dhe me siguri ai mund të këtë dhënë udhëzime dhe porosi se si trajtoi kjo punë. Ne nuk jemi... Edhe diçka, e ndesha në një prej librave, ku thuaj që arsyeja pse këta njerëz shkuan për 62 ditë në për gjithë fshatrat, ose u futën në Berat si çlirimtar, sepse në Berat njerëzit kujtuan që erdhën amerikanët tani u çliruan, më dhënë humor dhe vetë vajzat thoshin orë se kuptonin pse po na duart rokasin. Dhe ky thot, autori që ka të ngjarë Enver Hoxha na përdori, duke dashur ti thot që ne jemi me amerikanët do na çlirojnë, domethënë, lufta mbaroi, po. Timothy Gay ka shkruar një libër, ky britaniku, Vrulli i ashpër, e përkthyer në shqip, ai ka hedhur këtë ide. Që Enver Hoxha thot, i porositi Hasan Ginën dhe shokët e tij, që ti vërtallosin në fshatrat shqiptare këto, me qëllim që të ngrenin entuziazmin e zonës së të njerëzve. Atëherë, vetëm një ndërprerje, më falni, se e di që ju s'do eroni. E vërteta është që në hartë ka një lloj sorollatje. Më falë, se s'dua ta quaj sorollatje, po një lloj, hajde këtu, shko lart prap. Ka një diçka që nuk shkon në hartë, që dhe ne po na ngatronte kur e ribëm hartën. Po. Në fakt, nuk del kështu. Nuk del kështu. E para, edhe sikur Enver Hoxha të ketë dhënë një porosi të tillë, nuk kish arsye pse ajo, këta grupi nuk kishin ashtu njerëz që s'dinin ashtu, ishin. Plus që kishin një oficer pilot me vete, kishin edhe mbështetjen e britanikëve. Geridafi takojnë lavdarë dhe i shoqëronte këto. Nuk ishte si ti gënjeje, me pak fjalë. Nuk kishin se ata ishin dele, edhe po i çonte Hasan Gina ku donte. Pastaj askush nga këta
që kanë marrë pjesë në këtë operacion, nuk e ka thënë. Nuk e ka thënë, por ama tregon që ata ziheshin me Kostaj Stefën dhe i thoshin ku po na çon. Pse po vim vërdall? Po sepse ai nuk e dinte rrugën nga do të dilte dhe ku do shkonte, sepse duhet i qonte vendet e sigurta. Eksakt. Problemi themelor ishte siguria fizike e tyre. Po. Ja dorëzoheshin ashtu. Dhe pastaj i shko lufte. Një rajon ishte i lirë sot, të nesër pushtohej nga gjermanët. Sakt, për shkak ata ishin në Berat mirë e bukur, befas Berati erdhën gjermanët. Kjo është aspekti i lidhjes me Enver Hoxhën, më thonë, dhe pastaj nuk besojmë se ka pas lidhje fizike direkte me ta. Por nuk qëndron. Jo, dhe për shembull, ata shkojnë në Dhoksat, në Gjirokastër, në Lunxheri, dhe pastaj, domethënë, në fillim ata nisur për Karaburun, me idenë që fillestare do iknin me det. Ikën prapë në Dhoksat. Shkuan në Gjirokastër në aeroport me idenë që do vinin të merrnin avionët anglez. Nuk erdhën avionët anglez, nuk dha Geridafi, nuk dha okejin, sepse kishte gjerman, dhe bën përsërit një njëjtën rrugë që kishin bërë. Domethënë, rikthimet kanë edhe një lloj kuptimi, po ti shikosh për herë të dytë. Nga një herë nisësh në një rrugë, dhe merr informacion që ata e kanë pushtuar. Rrugë e bllokuar. Është bllokuar dhe i detyruar të kthesh mbrapsht. Ose nga një herë këto gjëra janë edhe kështu thjeshta fare. Kanë mbetur se kanë njohur rrugën, se kanë ditë, s'kan pasur kështu udhërfys të saktë. Po, sepse Kostaj Stefa vetë ishte nga Berati. Po Kostaj që nuk mund ta dinte rrugën. Ishte nga Lushnja. Nuk ke si ti dish të gjitha rrugët, ata ku kanë. Është vështirë natyrisht. Raste të tilla ka pasur, po unë mendoj se ato kanë qenë detyruara për të bërë. Për të shpëtuar goditjeve të gjermanëve dhe faksionit, ata kanë qenë detyruar të lëvizin. Po, diçka tjetër dhe pastaj kthehemi tek ajo që mungon, po në fillim te ajo që duhet shpjeguar. Unë kam ndeshur në dokumentar, në shumë tregime, sepse e tham, dëshmitarët në Amerikë kanë vdekur, por kanë lënë pas libra. Në Shqipëri nuk kanë lënë pas gjë, dëshmitarët. Për arsye politike, mbas 44-s, askush s'donte më të tregonte historinë amerikanëve. Për shembull, Kareman Ylli është një prej njerëzve kryesor, dhe ti nuk ke një ditar të ti për ta treguar ngjarjen. Spaku deri tani nuk e di. Jo, unë kam folur me familjen, nuk ka. Me familjen ke folur, po ngaherë duhet parë në arkiv. Arkivi ruan në fakt shumë gjëra. Duhet kërkuar në arkiv, thonë ju, jo në familje? Edhe për Karaman Yllin dhe për Gjin Marku. Ai nuk mund ta dorëzonte në arkiv përsa kohë ai nuk fliste. Ai nuk fliste për këtë histori. Të jam. Mund mos ketë folur kështu hapur, sepse nuk flite hapur. Por e vërteta, derisa Enver Hoxha kishte thënë konferencën e paqes së Parisit dhe botimi i librit të tij është bërë kohën kur Enver Hoxha ishte gjallë dhe është botuar librin. Ja, tregojmë pak konferencën e paqes e nisëm dhe e lam. Në konferencën e paqes, Enver Hoxha çfarë ndodh? Kryeministri Kaldaris ngriti problemin se Shqipëria ka qenë një vend pa lëvizje partizane të zhvilluar. Do të thotë, një nivel si ajo që kishte Gjermania, në Gjermani. Më çfarë lëvizje antifashiste kishte në Gjermani. Dhe thotë, edhe ushtri, formacion ushtarake, Shqipëria nuk ka pasur, sepse këto formacione luftarake nuk mund ngrihen në një vend ku nuk ka një lëvizje antifashiste. Enver Hoxha ju kundërvua pikërisht me këtë. I tha, jo, ne kemi pas lëvizje partizane të zhvilluar, kemi pas edhe ushtri nacional shqiptare, edhe britanikët dhe amerikanët kanë qenë aty dhe kanë bashkëpunuar me ne, dhe kjo që fakti njohur botërisht. Madje solli edhe shembullin e infirmierëve. Si shembull që ne shpëtuam aleatët. Do të thënë ky është shembull i rëndësishëm. E bëm sepse ishin aleatë tanë. E bëm sepse ishte edhe humanizmi këtë mes. Dhe kishte të drejtë mure se e shpëtuan gjallë të gjithë. Po, absolutisht. Ata janë një rast, një mrekulli në luftën e dytë botërore, në fakt. Po. Unë nuk mund të them se në gjithë luftën e dytë botërore nuk ka ndodhur gjë se nuk e kanë. Po nuk kanë shpëtuar të gjithë. Po në fakt është një perlë e vërtetë që të ndodhë që 30 veta të bien, asnjëri të mos vritet, të gjithë të dorëzohen shnoshë mirë, asnjë të mos përdhunohet. Kishte frikë e madhe atyre. Asnjë të mos i ndodh gjë e keqe kujt, përkundrazi të priten me dashuri, miqësisht dhe të shoqërohen. Siç e keni thënë ju në dokumentar me det, ata ikën nga Krushova sot nesër ndigje shtëpia e atij që i kishte pritur. Po. Pra, shqiptarët kanë bërë një pritje të mrekullueshme, është e vërteta. Dhe ju mendoni që konferencën e paqes ky rast ka ndikuar, domethënë prej Enver Hoxhës? Sa ka pas peshën e vet natyrisht. Në fund të fundit konferenca e paqes ne shpëtuam. Në konferencën e paqes Shqipëria shkoi si vend kryelar, si vend fitimtar. E kemi thënë edhe, e dinë gjithse dhe pranojnë gjithse.
Por nuk dinim përmendjen e këtij rasti, sepse nuk na kishte interesuar deri më tani. Është botuar në librin e Enver Hoxhës vetë. Fakti po, këtë bëri zoti Onuzi, na gjeti dhe ne e përdorëm në dokumentar, nuk e kishte me Z. Ju na lidhë edhe me arkivin, nuk kishte me Z ky moment, kështu që ne përdorëm vetëm me shkrim nga shkruar prej tij. Në vitin 45 ose në fillim vitin 46, misioni amerikan që ishte në Shqipëri, Jacobs, Harry Fultz e një dy tjerë, i bën një raport për 126 faqesh Departamentit Amerikan të Shtetit, se ai kishte sjellë Shqipëri që çinë situatën politike për ta pranuar Shqipërinë, për ta njohur qeverinë shqiptare apo jo. Ky raport për 126 faqesh ishte prodhuar atëherë në fund të 45 dhe fillim të 46. Dhe ata e shpjegojnë aty që shqiptarët meritojnë të njihen sepse në luftën e dytë botërore ata kanë bërë këtë dhe mes tjerash përmendet rasti i vajzave, infermierëve dhe infermierëve. Dhe thonë bile besnikisht thonë, është pa u trastuar. Pra, edhe pas luftës dytë botërore, ky shembull është përdorur nga ata. Është përdorur. Natyrisht, ky libër është përkthyer në shqip tani në kohët vitet 90. Por është një dokument i gjallë. Po fakti që edhe Enver Hoxha ka përdorur atje dhe libri janë botuar disa dekada më pas, hapur, do të thënë nuk është se ka pasur ndonjë përndjekje, ndonjë linçim. Po, këtu rim pak atëre. Ky linçimi ka ndodhur për Kosta Stefan. Domethënë është i veçuar thonë ju? Kosta Stefa thuhet, edhe kështu është që u arrestua dhe ju vuhet dhe akuza si agenti amerikanëve me që ke përkthyer me to. Po kjo ishte në një kohë të rëndë të Shqipërisë, të terrorit Koqizozës me shokët e tij. Dhe që ata bën atë që bën, e përshkatuan, bile thuhet se e përshkatuan dhe pasi kishte shkuar vendimi i gjykatës lartë në Berat, që i falte jetën. Sa e vërtetë është kjo? Edhe kjo duhet parë, duhet hetuar në arkivin e gjykatës. Duhet hetuar në arkivin e Degës Mbrëmshme, të Ministrisë Brendshme. Domethënë gjykata vendosi faljen e jetës? Po kështu është thënë. Dhe ata e përshkatuan pavarësisht. 3 ditë pasi kishte ardhur vendimi, thuhet, ata e përshkatuan. Edhe Koqizozja mund të kishte bërë krime të tilla, se ka bërë krime të llafashme në Shqipëri në fakt. Por ky rast është i vërtetë. Rasti Hasanginës. Hasangina vërtet është majtur qendrim partie, se ishte drejtues partia atje në Lushnjë, por nuk është se i kanë thënë po të heqim nga këtë detyrë sepse ke shoqëruar ata, absolutisht. Nuk s'm ka dalë kurrë sfaku. Jo, nuk e thotë edhe familja, por thotë që pati një lloj, pati rezerva, pati distancim, po nuk thotë familja që... Jo, nuk është kjo arsyeja për të. Janë botuar dokumentet e kritikave të Hasanginës dhe të problemit të tij dhe nuk qëndron në gjë. Sfaku nuk është shkruar gjë e hapur. E kuptoj, po ja për shembull dhe familja tjetër, se ne po gjejmë, jemi në kërkim të disa njerëzve, të tjerë që s'kan dalë deri tani që janë përkthyes. Dhe njëri prej tyre, që i quanin Johnny amerikanët, thot familja si Qeca, që babai nuk foli që kur ndodhi me Kostaqen dhe nuk foli më për këtë histori. Domethënë në një farë mënyrë u autocensuruan njerëzit. Madje dhe familjen e Karamanyllit kur e pyes, ata thon, po ç'të thoshe në atë kohë që ne ndihmuam amerikanët? S'flitej fare më. Autocensura për këtë çështje lidhet me autocensurën përgjithësi që kishte shoqëria. Edhe njerëzit dhe nga vetë frika se mos po bëjmë ne gabim, kanë hershur. Por fakti i botimit të thënies së Enver Hoxhës në konferencën e paqes së Parisit ishte një, më kanë thënë të tjerë, më ka thënë Natasha Laku që ajo, duke e njohur këtë fakt, ishte përpjekur të bënte një dokumentar. Po flisni në çfarë vitesh? Në vitet 80. 80. Po. Domethënë ajo ishte rënë. Si ishte e njohur Natasha Laku këtë fakt? Në Korç, duke biseduar me njerëz. Po. Pse ajo është korçare, edhe kishte marrë vesh, ishte interesuar, pastaj kjo i ka pëlqyer kjo lloj aventure dhe intrige. Sa e bukur. Dhe i kishin folur edhe për një furgjiun. Më duket Pandi Furgjiu, më duket. Pandi Furgjiu? Më duket. E dini ju që ne po kërkojmë një personazh që ata e quajnë Panda dhe mund të jetë. Po mund të jetë ky Pandi Furgjiu. Panda e quanin ata. Mbiemri Furgjiu e mbaj mend saktë, më thanë Laku, poetja jon. Shumë e dashur dhe e shkëlqyer. Do thosha. Dhe ky ka luajtur rol në atë zonë atje, i ka shoqëruar dhe i ka përkthyer. Dhe ajo ishte e njohur me këtë punë, pastaj kishte kërkuar për ngjarjen dhe kishte bërë një skenar. E kishte quajtur për miratim skenarin bile. Po. Ajo mund ta thotë vetë, më shumë po them në emër saj këtu. S'jam i autorizuar të them, po e them. Shumë e bukur. Ata nuk se kishin pasur në vërejtje thelpsore për skenarin. Po, i kishin thënë sikur këto vajzat ti nxjerrësh partizane. Këto amerikanët? Po. Më thonë, mos i qofsh bregdete, ti ke mos ti nxjerrësh partizane.
Imagjino tani çfarë logjike, forçenrake ishte atyre. Jo po mbi qanë dokumentar artistik, ajo nuk e bëri këtë punë me drejtë, sepse kjo e dhuron të vetë procesin e kështu. Ishte ndjeni Petromarko, ka thënë Natasha, e kishte ndjekur këtë punë atëherë dhe kishte shumë mendime, bile Natasha kishte takuar Petromarkon. Kishte folur për këtë histori me Petromarkon. Po, kishte mendime, e njifte shumë mirë thot problemin. Pra, Gjinmarku vërtet është arrestuar pastërim dhe ka bërë burg. Po unë s'kam lezuar dhe më sot, asë monografinë që jam bërë për Gjinmarkun, asë në ato që kam lezuar në arkiv, ndosë nuk jam nisur me këtë mendim. Po. Që në do ta precisoj, që të jenë thënë që ti ke qenë shoqërues dhe në fakt ai ka qenë streusi i amerikanëve. Komisari i shtabit. Po, në Berat, në qarkun e Berat. Berat ishte Gjinmarku. Dhe njëri shumë i rëndësishëm. Dhe komandanti ishte Mestan Ujaniku. Një personazh tjetër, i cili na del në dokumentat amerikane, po që ne nuk kishim të dhëna. Po, Mestan Ujaniku është komandanti i qetës parë partizanëve të Skaparit. Me 14 mars 42-shit ka ngritë qetën partizanëve të Skaparit. Kishte një qetë patriotike, po e bëri partizane, shkoi Gjinmarku atje, nga Partia Komuniste dhe ranë dakord dhe kriju një qetë partizane. Dhe pastaj ka qenë dhe komandanti i shtabit të qarkut, Gjinmarku. Një burr me shumë njohje në Skapare, me shumë ashtu. Edhe këtë pastrim të vërtetuar. Po në fakt, sa kam parë, nuk ti ke thënë kush që ti ke qenë strehues ose komandanti i qarkut që ke ashtu amerikan, ti ke mbështetur. Kam parë që i kanë thënë që janë agenti anglezëve, ose ka pas lidhje me anglezët, po jo për këtë çështje amerikanëve. E kuptoj. Megjithatë ka diçka që është emocionuese, domethënë pavarësisht të gjithës, pavarësisht gjithçkaje, në fund të dokumentarit ne nxjerrim listën e emrave të gjetura në arkivet amerikane, ku amerikanët shënojnë emër për emër, familje për familje, të gjithë ata që i shpëtuan, i ndihmuan. Në Shqipëri nuk ekzistonte kjo gjë. Domethënë njerëzit nuk folën, kjo u harua, edhe tani që vajtëm ne, njerëzit nuk thonë që o sa mirë që po e bëni. Ata thonë, më mirë se s'bëm në gjë të madhe, sikur ç'a bëm ne. Domethënë ka një lloj nënvlerësimi të vetes dhe të faktit që bëm një gjë të jashtëzakonshme. Është jashtëzakonshme ajo që bëm ne. Do të them një mendim për këtë punë. Po do të kthehemi pas të çështjes Gjinmarkut. Po. Se ka sa zhvillime të reja për ta. Patjetër. Kjo çështje, Zerudina duhet parë edhe në kuadrin e luftës sot. Edhe në Shqipëri kjo çështje nuk amplifikohet ose nuk thuhet si duhet, sepse ajo lufta kundër imperializmit është bërë politikë zyrtare. Edhe mendoj se po thuhej kjo, sikur në fakt do dili agent, përfundohet në burg. Normale. Një lloj autocenzure, një lloj kështu ishte, që jemi realist. Po. Kurse në Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe ata e kishin luftën e ftohtë. E pra, dhe atje nuk u përmend ngjarja në vjetën. Profesor Plum Gjufi e tha këtu në intervistën e ju. Po. Kjo pjesë e luftës së ftohtë ka qenë edhe për pjesën amerikane, me që Shqipëria është një vend komunist, mos u merr me këtë punë. Nuk na duhet faktikisht sepse ta ndihmojmë. Del në dritë punë e kohës luftës dhe ishin komunistët që e udhëheqën luftën e lëvizjen partizane, prandaj lere mos u. Në fakt, ata autorët që kanë shkruar kanë thënë kjo ka të Lajnberri e tjerë që u dhanë urdhë sa po zbritën atje, dhe kjo mund të jetë shumë e vërtetë, atyre kanë thënë që ju nuk do të thoni se kush u ka shpëtuar dhe ku keni qenë etj. Mund të ketë dhënë këtij urdhë të tilla, ata duhet ta shpjegojnë vetë pse. Por kjo që u bë tani në kohën e demokracisë është një zhvillim shumë pozitiv, shumë i mirë. Mund të ishte bërë më përpara. Në 1986 erdhi këtu Petër Lukasi. Po ishim ende në kohën e socializmit. Petër Lukasi dihet se po vinte dhe ai kërkoi të shkojë në qeverie. Atje në fshat dhe pa avionin, pjesë të avionit i mori. Pra, nuk ka se qeveria e ndaloi të shkonte. Ësakt. Shkoj. E kuptoj, kishte vdekur Enver Hoxha ndërkaq. Po, natyrisht kishte vdekur ai. Po të kishte kërkuar edhe ky më përpara, ne nuk e dim, do pritej apo s'do pritej. E kuptoj. Sepse erdhi këtu kryeministri Bavarisë dhe u prit. Edhe para se të ishte Enver Hoxha, ai kishte porositur që të pritej. Pra, këto gjëra nuk mund bëhen me paragjykime në fakt. Pra, e vërteta është që si këtu nuk u fol për historinë, si andej nuk u fol. Nuk u fol në fakt. Dhe edhe mesazhi që komandanti amerikan i Teatrit Lindjes Afërme i dha këtij kapitenit Lee Smith për ta sjellë në Shqipëri, ai nuk e solli. Dhe unë kam pyetur Lee Smith, pse se solle? Nuk munda, thosh. Edhe kaq.
Çfarë mesazhi? Mesazhi që Telegram. Po ju e tregua Telegrami. Po tani Telegram se ky ka ardhur vitin 96 ai Telegrami. Jo. Po se kam ditë son, unë mendova se ai Telegram erdhi në atë kohë. Ky ka ardhur vitin 1996. Do të thonë, nuk ju dorëzuan Enver Hoxhës, po ju dorëzuan Mojsiut. Po, ju dorëzuan Alfred Mojsiut. Ua. Dhe ky nuk di fare ky Telegrami. Ne na rasti një gjë e këndshme në fakt, e jashtëzakonshme kur ai e pa. Ai e solli ishte deklasifikuar, pavarësisht se ky kish pas në dorë, por kishte dorëzuar në arkivin e shtëpisë. Atëherë, ai e pati në dorë, jo, s'është këtu do dali për pak Telegrami. Do të thënë, ai kishte pasur në dorë Telegramin në 44. Dhe pastaj e kishte dorëzuar në arkivin e ushtrisë dhe ai kishte qëndruar. Por jo shtabit në Shqipëri. Jo, nuk e sjell dot më, sepse nuk munda me ardhur në Shqipëri, thosh pastaj. Sepse nuk mi ka shpjeguar më arsyet, ai mund të ketë shpjeguar tjetërkun. Ja ku është edhe personazhi për cilin po flasem. Po. Dhe ky vjen në 96-ën. 52 vjet më vonë. Po. 52 vjet më vonë u soll ky Telegram. Dhe unë në një shkrim bilet që kam thënë një mesazh që erdhi pas gjysmë shekulli. Ai e sjell pra pas gjysmë shekulli Telegramin, ja dorëzon presidentit, por përsëri jo ishte zëvendës ministër atëherë, mos. Po, më fal, zëvendës ministër. Po po ja dorëzonte një zyrtar i lartë shqiptar dhe është normale kjo. Dhe në fakt të thosh, e kam pasur amanet dhe tani ndjehem shumë i lirë. E plotësova detyrën që kisha marrë. I duke si një gjë interesante që se kishte bërë, kishte shumë obligime. Sa e bukur. Ai njeri është një hero amerikan, Lord Smithi, dhe ai është varosur në varezat e dëshmorëve të Amerikës në Arlington. Atje është, në fakt atje është edhe njëra prej infermierëve, aty janë heronjtë amerikanë, ata u vlerësuan si heronj. Ka ardhur koha që ne të flasim për heronjtë tanë, prandaj ishte ky dokumentar. Madje për shkak të punës që bëri në këtë operacion në Himar, ai u gradua nga kapiten major. Dhe kur erdhi herën e dytë për të marrë vajzat që ishin ndalë në Berat, ishte major Smith. Pastaj ishte bërë në kolonel në ushtrinë në Pra kjo është një detyrë e rëndësishme që ngritja ata në. Po tjetër. Për këtë punë ngrit ai. Dhe thash, generali amerikan e ka dhënë urdhën me 20 janar të 44-s, tamam. Dhe nuk u soll dot në Shqipëri, erdhi pas 52 vjetësh. Dhe në atë telegram pra falenderoi. Po, sepse pyetja më herë mund të bëhet kështu. Po mirë në Amerikë pse se votuan këtë? Sa s'kishte në gjë sekreta në fakt. Jo. Ajo një çdo katunar në Shqipëri, çdo qytetar mund ta dëgjonte dhe mirë po entuziazmi që mund të krijonte ai mund të krijonte një lidhje politike dhe atyre nuk që ata komunistët na shpëtuan më mirë të mos i përmendem. Po. Kanë pjesë në sepse unë e pyeta, në fakt u pyet njëri prej Clinton, u pyet për djali një personazhi pra, u pyet se pse nuk u fol dhe unë thot ai e mendoja pse s'foli babai, se babai i tij e shkroi. Kishin dhënë urdhër ata, kishin marrë urdhër. E haroi, u harua, ky vet djali e mori vesh 20 vjet pas vdekjes. Ata kishin ushtarak. Ata e kam thënë që morëm urdhër, mos e përmendim këtë gjë fare. Dhe ata ishin betuar, mos e përmendim këtë gjë. Ushtria ka rregullat e saj dhe unë më kuptoj ata. Por politika amerikane mund ta kish bërë të njohur. Jo, tani është e kuptueshme, domethënë me logjikën e kësaj kohe është e kuptueshme. Lufta e ftohtë ti nuk pranoj një vend komunist. E vërtetë është që në Shtetet e Bashkuara mua më del se aty janë folur, nuk është se folur. Peter Lukasi më ka thënë që është folur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Peter Lukasi është një personazh kyç në këtë histori. Është njeriu që e zhvarosi historinë. Ai e ka zhvarosur. Dhe bëri sepse është një shqiptaro-amerikan, po sidomos ka një zemër shqiptare të jashtëzakonshme. Prandaj edhe në fund e kemi lënë që ai ta mbylli dokumentarin. Pa, ai meriton çdo lavdërim faktikisht. Po, gjitha lavdërimet. Edhe po ka pasur tregime, ka pasur gjëra, po tralla kështu, nuk ka pasur një paraqitje të gjerë edhe entuziaste situatës. Po ajo mori vetë pastaj iniciativën dhe erdhi në 86 në Shqipëri. Dhe ajo vleti shumë, sepse ai pa avion dhe pjesë të avionit. Po. Po dhe njoftoi Jensen atje më një herë dhe shkoi e takoi Jensen dhe i tha kështu. Ajo frymëzua këtë punë erdhi vetë. Dhe erdhi. Me gjithë djalin dhe vajzën bile. Edhe shkoi atje në Belsh. Takoj njerëzit e tjerë dhe më thosh mua që nuk e mendoj anjetën time që përsërit edhe herë të vijon këtë vend edhe herë. Kjo është një krahasi e jashtëzakonshme që i takoj. Pra, në këtë kuadër mund ta shohim, natyrisht kërkimet dhe zbulimet e arkivave mund të sjellin gjëra të reja dhe këto që thash unë janë sot për sot. Nesër mund të kemi kush e di çfarë del, sepse tani që u gërmua, domethënë e zhvarosi Peter Lukasi, por ne gërmuam thellë.
Por jemi në 40 metrat e para të shpellës, siç thotë edhe. Kjo është shpella e Gjon Gjilekës. Po, ne kemi gërmuar siç gërmoi ai 40 metra e para, ka akoma. Po them një gjë. Po. Smithi e mande më shumë mirë Gjon Gjileka. Në kohën që u takuam me Smithin, ishin historian, veteran edhe unë, edhe po e dëgjonim. Ai thosh Gjon Gjilek. Dhe shkrova në shënimet e mia, që i kam zbardhur, bile i kam në arkivin tim, Gjon Gjilek, dhe kërkoja bazën e Gjon Gjilekës unë. Mas dhe lasë e gjenja, se së më dilte kun Gjon Gjilek. Sepse ata i vune emër tjetër vendasit. Bora disa misht mi në Vlorë. Po. Më thoshin mu, Gjilek ka, po Gjileka është një bazë, një gjim më tutje, shumë më largë. Gjon Gjilek, thoshin, si kur s'kemi të gjuar. Në fakt, ajo ishte baza, dhe tani kam marrë vesh edhe unë që ai jemi i vjetër i Gjon Gjilekës. Në fakt, në shkrimet e mia unë e vura ashtu si që kretë gjuar, Gjon Gjilek, dhe pas kërëm bërë mirë, në fakt, sepse tani thonë jo baza e gramës, jo e inglesit, e tjere. Jo, grama dhe inglisi janë të ndryshme. Mirë, po, nuk dihe se cila ishte Gjon Gjileka. Edhe neve na ndodhi që shkua me profesor Gjufin, dhe nuk e gjenim dot shpellën, e gjirin e gjetëm, po shpellën se gjetëm. Fationi pastaj e kështë zbuluar. Këto bëjnë ato mangësit tona që historike. Po, të rënda duhet thënë, sepse këto vende nuk i shërbejnë vetëm historisë, po i shërbejnë dhe turizmit. Parafitro të kesh një fabur. Turizmit dhe kulturës në përgjithësia. Patjetër është e jashtëzakonshme. Po, po te ne vjen që kështu ka ardhë Julius Cezari ka bërë në palas, ka bërë betejë. Ku vjen ai turisti vonë, tani është vënë aty një. Jo, tani erdhi Robert Hackman, po të ne, dhe të regoj për palasën. Tini ju sa na kanë sharë neve, pse gënjeni, ju ka dhënë Lex Damir Mane, thoshen. Po. Jo, shpjegojnë që ai është anglez, është udhëtar anglez, ka lezuar letërsinë e dur, historinë e dur dhe erdhi ta tregonte. Po t'ja shpjegonim ne që sa po shdi që kemi një histori. Po të doni kthehemi te Gjin Marku, pra. Gjin Marku thashë është nga organizatorët kryesor, bashkë me Stanu Janikun i luftës antifashiste antifashimtare në Berat. Jo vetëm në Skapar, po edhe në Berat, në Tursi. Dhe Gjini ka qenë në Berat, qytetin e Beratit, dhe i ka pritur ata. Momentin që ato vajtan. Po jam i bindur, sepse... Jo, e thonë të gjithë ata. Artan Fuga të regon për kujtimet e babait të ti, të gjithë takimet e Gjin Marku. Ma ka thënë Skënder Malindi dhe Skënder ka shkruar në librin e tij. Po, sepse ata ishin gjithashtu në Malind. Ishin dhe në Malind, gjithashtu. Jo në Malind, nuk e di, kanë kaluar në edhe Malind ato. Po Skënder Malindi i priti në Berat atë ditë që erdhën. Ishte komandanti batalionit Margarita Tutulani. Dhe ky batalion i rinisë, e kam thënë për koincidencë e bukur, 33 amerikanë po pritin nga batalioni i rinie. Edhe nëna e Fugës po shpresa Fuga. Dhe komandanti i shtabit Stanu Janiku dhe komisari i shtabit me ta u nisën dhe ikën nga Berati për shkonin në Vërtop. Nga Vërtopi në Lubesh, kur shkuan në Lubesh, një qetë balliste, ose më shumë, i rrethuan këta amerikanët. Po pse i rrethuan? Për ti kapur rob edhe për ti majtur kështu peng. Drejtë di po, peng se nuk ishte puna. Mirë po, batalioni Margarita Tutulani u vu në ashtu dhe vate rrethoj ballistët. Dhe natyrisht shliroi këta. Unë kam qenë aty, prezent, kur Zoja Jensen i thosh Skënder Malindit. Tekstualisht. Atë kujtojnë ato balistët? Balistët, nuk e thosh balistët, nuk e di pse, se si është kjo në gjuhën angleze, po të kujtojnë ato balistët. Edhe Skënder u përmend, po, tha, tani ku bisedon me një tjetër, ata bisedon me përkthys. Kur marru, e pyes Skënderin, si është puna, aty në darkë, po bëjmë muhabet, e shpjegoj Skënderi këtë punë. Kështu na kanë ndodhur, tha. Ishte edhe Gjin Marku aty. Edhe Gjini i rrethuar, bashkë me Stanu Janikun. Të gjithë rrethuar. Po. Tani, desha të them për Gjinin diçka tjetër. Më 1994... Roli Gjin Markut, në fakt, në dokumentar nuk del. Po nuk del, edhe... Nuk del, po, ju me të drejtë më thafë që duhet të dilte, ne nuk ndënjëm shumë në Berat, nuk u morëm shumë me Beratin, se daluam në çdo destinacion. Mund të dalë në raste tjera. Por nuk kemi fshehur asgjë. Kjo është e vërtetë. Një dokumentar s'mund t'i marrë gjitha. Ai merr një bosh qendror dhe me atë merret. Po. Tani, në 94 thash erdhi një historian i madh amerikan, shef, komandant i historianëve, ushtarak të ushtarakëve ajror, forca ajrore amerikane në Evropë. Ky me bazë në Gjermani, ai shoqëroi nga eskort historianësh të tjerë, civil ishte ky, tjerë ishin ushtarak në fakt. Thomas Schneider,
një burr me personalitet kështu, një shkencëtar i madh. Edhe qëndroj një javë, 10 ditë në Shqipëri, dhe po njihej me Shqipëri. Kur edhe nuk dini gjë tjetër, vetëm Albania dhe Skënderbeg. S'dinte gjë tjetër. Kur iku nga Shqipëria, thosh jam mbushur plot me emocione, me dienie, me kështu. Në fakt, ju krijua një situatë shumë e mirë atje. Një punonjëse jone, e Ministrisë Mbrojtjes, Svetlana Marku, e bia e Gjin Markut, kishte marrë versi këshinarë se u dhan mbetje etj. Edhe vjen një ditë e takon këtë historian amerikan, të shtëpi oficerave, edhe e falënderon, e përshëndet dhe i thot, kam një gjë thot për të thënë. Qa ishte kjo që kishte Svetlana? Baba im thosh, ka pritur në Berat një aviator amerikan, disa amerikan dhe një aviator. Thot dhe kanë rruar me aviatorin 1 orë. Po. Ai aviatori ka dhënë orën e tij Gjinit dhe Gjini orën e tij atij. Në shenjë kështu miqësi edhe. Dhe unë orën e kam thot ajo. Për ne po adresoj ju, ta qoni atje, po ndërkohë dua të më gjeni atje. Orën e babait. Kush është ky piloti? Që ka orën e babait dhe a mund ma kthej, po edhe kush është? Ai tha në fakt unë nuk e njoh këtë ngjarje, e tha. Nuk e njoh, nuk e di. Megjithatë e mori përsipër që ta shoh atje. Nuk mund të them që e njoh tani përfundimin e kësaj problemi, duhet pyet Svetlana në fakt. Po kështu kanë ndodhur dhe unë mendoj se ndofta kjo do hetuar. A është ky rasti kur ai ka pritur grupin amerikan në Berat? Po, është vërtet. Ky del në dëshmi të tjera. Dhe ndrimi i orës dhe të gjitha në këtë grup bëhet fjalë. Ky është rasti. Ky mund të jetë pikërisht Gjin Marku ynë, që ka bërë këtë punë. Po dhe ata flasin me simpati për të. Po. Që udhaorën i mirëpriti etj. Pra, nuk është se shqiptarët ishin në këtë futur, në këtë rrugë, në mistike, të pashpjegueshme, se e thot, ajo Kate Leinberg, tek libri i tij Shpëtimi sekret, le të kuptohet se shqiptarët e bën këtë punë thjesht për shkak besës. Besa është pa diskutim. Por shqiptarët e japin besën, nuk e japin kështu qorrazi. Ata jo kujdo, besa nuk kujdo. Kjo ka ndodhur në histori, është e verifikuar, por edhe këtu, ajo shpjegon vetë në fakt se ka pyetur hallën e saj. Kjo personazhin Leinberg është mbesa e Helen Portret. Ishte një nga ato infermierë. E ka intervistuar atë hallën e saj ajo dhe thot që kur spritëm erdhe një grup armatosur partizan, thot që kishin edhe yll në ballë. Edhe ne, për të prezentuar, u tham, ju jeni të Drasha Mihajlovićit? Ata me të marrë vesh të, në tha ky Hasan Gina, thot, që Drasha Mihajlović, ma, miqtë e tij ju, po tini ju, miqtë e tij nuk ju? Nuk ju ndihmojnë. Po, nuk ju ndihmojnë. Atëherë, i tham që, jo ne jemi Amerikanë, të shqisë Amerikane, pa yllin e avionit i bardh, tha, po, ju jeni të shqisë Amerikane, ju jeni beston. Pra, nuk është se ata e bën këtë punë shumë thjesht, kot. Po e dini që këta në alatë të tanë. Edhe i morën mbrojtje me jetë me vdekje. Gjermanë dojën shtëpi. Ja, këtu duan ndaloj pak, te ky fakt. Madje dje ma përmendi një koleg i çmuar si Tor Pustina, Tori ndjek dokumentarat që bëjmë ne ndritare dhe shumë emisione dhe më tha, çfarë mungonte në dokumentar? Tha me syrin tim që i krahasoj me dokumentar tuaj, sepse edhe ky yni ka një lloj ngjashmërie me dokumentar të kolegëve tanë tuaj. Jemi munduar ta bëjmë sa më profesional. Dhe ai tha, amerikanët flasin me emra dhe të përmendin emër për emër kush e shpëtoi. Ndoshta ju thoni që këtu vdiq ky, këtu vdiq ai. Pse sa shkruan emrin thot ai? Po të drejtë. Shkruaj emrin e atyre që u vran për shkak se ndihmuan gjermanët, sepse në çdo shtëpi ku qëndruan amerikanët, gjermanët të nesme nivu flakën, doqën fshatin. Dhe kjo është një mungesë që e dëshmoi edhe ky dokumentar, shkrimi i emrit. Ti do t'rregosh një histori duke shkruar, emër për emër duhet përmendur. Kështu që i marrin parasysh në këshillat. Tori, do ta rregullojmë herës tjetër. Ndërkohë që ju më thatë, gjithashtu, ja, dhe letrat, sepse këtë kemi bërë, kemi përdorur çdo ditar, çdo letër të arkivit personal të njerëzve që na ndihmuan, kontribuan dhe ne kemi falendëruar të gjithë ata. Shumë çka është pa thënë, po ne kemi nisur gërmimin, le të themi, dhe koha do bëj të vetën duke gërmuar akoma. Kjo histori jo vetëm do dalin në dritë, po kjo do shkëlqej si historia që na nderon neve. Ndërkaq, çfarë na mungon rrugës për të treguar, sepse mbase ne nuk e plotësojmë dot.
po do ta bëjmë në mënyrën tonë, po do ketë të tjerë njerëz që do plotësojnë. Ju vetëm na thoni. Kam marrë për të thënë diçka. Po. Lukasi ka thënë dikur në ato dy verbrat e tij, qoftë misioni ushtarak amerikan ose të rrumballa, se kujtet tani se Cecilia ka thënë që kur zbriti Jensen në Rinas nuk e priti kush. Zyrtarisht. Po. Në fakt nuk e ka të sakt burimin ai. Pavarësisht se edhe vetë ishte me to. Por ne nuk kishim dieni zyrtare për këtë punë. Ata kishin ardhur privatisht në Shqipëri. Qoftë Jensen, qoftë ky, kishin ardhur privatisht. Dhe e dyta, edhe sikur ta dinim që ishin privatisht, dhe ta dinim kush ishte. Më fal, për çfarë viti po flisni ju? 95-ën. 95-ën, po. Ne do të kishim dalë, të kishim pritur. E kuptoj. Po ne nuk kishim dieni fare për këtë punë sepse ata ishin nisur privatisht atje dhe kur erdhën këtu në Shqipëri, u mur vesh qeshja në nivele të larta, dhe ata urdhëruan që të priten pastaj zyrtarisht Ministrit të Mbrojtjes. Nga zëvendës ministri. I priti zëvendës ministri i Mbrojtjes sa? Po. Zëvendës ministri tjetër asistoi në atë ceremoninë që bëm ne për t'i dhënë certifikatin e nderit të veteranëve të luftës së dytë botërore Jensen. Po këtë certifikat ja dham edhe Lloyd Smithit. E kuptoj. Dhe që ishin nder i veçantë. Dhe e dyta, Lloyd Smithin e priti dhe vetë Ministri i Mbrojtjes. Ministri kush ka qenë atë? Stafer Zhurdali. E priti Lloyd Smithin. Pra, thash duat si më thënë të justifikohem. E kuptoj, që s'është vërtet, më nuk është se ne nuk donim t'i prisna, jo vetëm i pritëm, e kemi përcjell po me shumë dashuri, me shumë respekt, dhe ata e kanë thënë. E kanë thënë në... E kuptoj, nuk është vërtet që s'është pritur. Ndërkohë, kur u dha ky dokumentar në promovimin që ju ishit, ishte Rama, kryeministri Rama, i cili tha që në fillim nuk e njoh historinë, por mbas dua ta dita, dua ta njoh këtë histori se nuk e njoh të plot. Dhe ai u intrigua shumë nga gjithë ky tregim. Më thënë, pati një ngacmim dhe me të shkuptohet do që kjo histori të vazhdojë të tregohet, sepse është një histori që i mbënder Shqipërisë. Pra, narrativa është e para. Duhet ta kemë parasysh të gjithë ata, jo vetëm ata që punojnë, se ne që punojmë e dim, po ata që kanë në dorë më shumë se ne që punojmë, që narrativa është e para. Narrativa drejton. Drejtojnë pastaj fatet e komunikimit, të bashkëpunimit, të turizmit, e të tjera fate. I drejton narrativa. Edhe për Smithin u kam edhe disa mbresa personale me të, sepse e kam shoqëruar këtu në Tiranë sidomos, por do them rastin kur i priti zoti Mojsiu. Po. Cili erdhi në dokumentar dhe këtë më tha kur mbaroi që sepse ai e dinte historinë. Zoti Mojsiu është një njerëz që e di. Por e parë të tërën, në fillim ne nuk dinim gjë fare kur erdhi Jensen dhe na u tha kjo, ne nuk dinim gjë fare. As nuk e njinim këtë situatë, me thënë drejtën. Kishte në Shqipëri njerëz që e njinin, pas kërë pasur plot veteranë e tjerë që e dinin, por ne nuk e njinim. Edhe kur erdhi Lloyd Smithi, të cilin e kemi pritur, ja ku është prapë, atëre, të sekat. Një burë simpatik, ja, kjo është edhe momenti kur e ka pritë zoti Mojsiu, Lloyd Smithi është ai i pari në krahun e majt aty. Me syze. Tu janë, shok e miq veteran. Dhe ky është telegrami. Ja, telegrami, po. Që i dërgohet popullit shqiptar me 20 janar 44. Dhe 80 vjet më vonë e nxjerrin këtë telegram. 52 vjet më vonë. Ju ai erdhi 52 vjet më vonë, por ne e nxorëm për të parë për publikun 80 vjet më vonë. Dhe kur e vjetori një telegrami që të falenderon shqiptarët. Vazhdo ngrije pak të lutem që të shoh kush firmos në fund. Sepse është për Lloyd Smithin t'ia dërgoj kur duhet, por ja është komandanti amerikan. Po, Royce, ja, general Royce. Vazhdojmë, e ngrem telegramin që të mund të shkojmë deri në këtë mesazh ja ka dhënë nën koloneli, sekretari i tij. Në duart e duhur. Po, ta qosh në vend në duhur, ju thot. Edhe Palues është të dalë emri, po. Sekretari i tij. Ja, dhe firma. Po, aty është edhe Lejtnant kolonel. Çfarë është ai në grad? Lejtnant kolonel? Nën kolonel. Nën kolonel. Po është sekretari i tij dhe thot aty me porosit ti të shoni këtë mesazh në vendin e duhur. E kuptoj. Atëherë edhe një herë në fillim këtë për të parë edhe një herë fillimin? E ul pak edhe një herë që të shoh fillimin? Ja tek thot aty. Po. Komandanti amerikan i linjes mesme. Po, u thot, u kërkon ju që të kështu me rastin e vajzave të tjerë, po popullin shqiptar. Dhe në fillim në krye thot edhe prap e përmend generalin Royce. Domethënë ja dhe thot, bashkëpunimi i miqësor i popullit tuaj, domethënë. Për këtë ne ju jemi në maksimum mirënjohës, extremely grateful. Kështu që është populli shqiptar, ashtu siç kemi thënë ju me drejt në pesë shqiptarëve. Në pesë shqiptarëve. E keni kapur problemin në thelbin e vet shumë bukur. Në pesë shqiptarëve. Pide jam habitur, ka pëlqyer shumë kjo
këtë titull që i vën dokumentarit. Që t'jeme sinqert, nuk është ngacmimi është jemi, po në fund fare vendosi Denada. Nada e montazhit, që e din të gjithë Shumë e ka është. Ajo, asaj takon. Këto zgjedhim, tham, dhe lam disa variante në bes të shqiptarëve. Kështu që Nada si ullë që është, i ra në kokë titullit. Do them diçka edhe për atë ditë kur dorëzoi telegramin ai, se me ta dorëzuar në fakt ne e përkthyem, bëmi përkthim zyrtar të saj, dhe pastaj e dorëzuam një kopje në arkivin e shtetit, sepse edhe ky fotokopje originalit është. Po. Bëm një fotokopje tjetër dhe e dërguam në arkivin e shtetit, është në arkivin e Ministrisë Mbrojtjes. Dhe e përdorim me shtypne, se e bën publik me njëherë, të njohur këtë. Pra, nuk kanë se thonë disa tani, që di si e marrën vesh kaq vonë këtë punë. Janë gjumë i vonë ata. Se s'paku 195, e kënej. Nuk po them se kanë lexuar të Enver Hoxha të libri i tij, të veprat e tij kur e botuar. Po 95 është për publike kjo, me disa shkrime. Po, natyrisht, s'mund të bëjmë jetë fajtor për këtë punë, por e vërtet është për ata që do të kërkoj, ka. As më shumë tani, dhe siç duket do të ketë dhe më shumë. Do të ketë, me siguri. Tani vim te ajo fotografia me Mojsiun aty. Ne edhe për këtë lloj Smithi nuk dinim që se kush ishte. Po për këtë spaku u informuam nga ambasada jonë në Shtetet Bashkuara të Amerikës që do vi filani dhe na kishim vënë një 10 rreshta se kush ishte ky. Por që di, ato 10 rreshta të erdhën pasi erdhi lloj Smithi. Imagjino tani administrata jonë. Që ai erdhi vetë përpara, pastaj edhe ne thinim kush ishte kjo? Pyetëm fakt. Nuk e dinte njëri se kush ishte ky kolonel i lloj Smith. Ju ku jeni këtu? Ja, jam aty. Jeni atja për zotin Mojsi. Po maja shënime në fakt. Unë kam shënime të mrekullueshme të cilat na ndihmuan ne pastaj të tregojmë historinë. Në arkivin tim janë në fakt ashtu siç i kam mbajtur. Tani, duke bërë muhabet me zotin Mojsiu, ai Skënder Malindi është ai aty i tyti. Përkthyesi është ai djali që është krahmaj të zotit Smith. Skënder Malindi është ai tjetri aty dhe Skënderi kishte ardhur pikërisht me qenë se kishin qenë të integruar të dy në një operacion. Ky në Himar, ky në Berat. Komandi batalionit Margarita Tulani. Inxhinieri ky, Lavdor Dule, është një veteran, po njoh si mirë i zonës Jugut dhe ai ka shoqëruar disa herë. Kishte pas lidhje dikur me Smithin? Jo. Por ishte një si mirë i terrenit. Po familja ju kishte bërë një grup, domethënë, që ta prisë. Po pastaj edhe me tjerë, jo vetëm atë. Po ky ka qenë nga ata që ka shoqëruar Smithin deri në ato shtëpi ku ka shkuar Smithi. Që i gjeti më pas të. Ajo shtëpia që i thosh atij, babai yt më dha një armë, unë shkreha pa dashur dhe plumbi i tha ja tek vrimë plumë, duke kishin hequr atë. Në dukat. Po. Dhe tani kur erdhi këtu, ishte i kënaqur shumë. Më tha mua, tha, u binda se më keni quar tamam aty ku duhet. Se ju komunistë jeni dreshi. Tha, nofta e keni bërë këtë kështu për të mbinë mua që gjëja. Në fakt edhe një person tjetër aty, kështu rastisht duket që thonë që ke kujdes me këta. Po. Mirë, po kur pash këtë punë, tha, u binda që më keni quar tamam në ato shtëpi dhe në ato vende që kam qenë. Se dhe ato shtëpi nuk ishin. Ai erdhi për nostalgji. Domethënë nuk kishte më nëcia, nuk kishte më lidhje me në këtë kohë. Nuk kishte në pension. Erdhi vetë për vetë. Nuk kishte ardhur zyrtariste. Ai kishte ardhur si ish një pjesëmarrës i kësaj pune. Sa e rëndësishme duhet të ketë qenë për të ai aksion, për sa operacion, për sa kohë erdhi. Erdhi vetë. Ai e ka bërë të njohur tani në Shqipëri, në Amerikë, në botë, lloj Smithi. Pavarësisht ai ishte një kolonel i CIA-s amerikane dhe në fakt me sa e pashun, me thoj një burr i shkallët, i zgjuar. Perfekt. Po edhe fizikisht më ai shumë mirë. Duket. I thosh atij Malindit, e shesh që kemi metodë të bukura, i thosh. Duke bërë muhabet me Mojsiun, ai mori vesh se Mojsiu ishte i biri i komandantit të ushtrisë partizane shqiptare. U kënaq. Dhe kishte me vete sfari, dorëzoi para telegramit, dorëzoi atë botimin, Shtetet Bashkuara të Amerikës, shënime nga këto herojtë e luftës së dytë botërore, ku ishte mesjetërisht edhe presidenti George Bush. Si heroi i luftës së dytë botërore, ka këtë titull në Shtetet Bashkuara të Amerikës, me luftimet që ka bërë atje në kufirin mes Japonisë dhe Kinës, ka rënë në luftën e dytë botërore, është dëmtuar avioni i tij dhe ai ka ashtet me parashut në det. Atje. Rastisht ka kaluar pastaj një anije britanike dhe e ka marrë, e ka shpëtuar. Dhe ai e kishte firmosur bile atë pjesën që shoqëron të botimin, e kishte firmosur George Bush. Dhe në libër, në shënimet personale kanë shkruar gjithë herojtë e luftës së dytë botërore, ata më të rëndësishmët. Edhe Jensen kishte shkruar aty një faqe për rastin e tyre në Shqipëri. Po, ma tregu aty libër. Po, edhe ashtu.
Edhe me atë rast e futë ngjarjet e rëndësishme. Po, patjetër. Fakti që përfshihet në një libër ku është dhe ngjarja e Bushit, patjetër. në gjenden disa raste luftës dytë botërore, njëri prej tyre është shpëtimi në Shqipëri. Është një prej rasteve që për amerikanët është shumë e rëndësishme. Jo, jo. Po edhe kur mori një president deri tek ne, nga Komisioni Qendror i Status Veteranëve nga Ministeri i Mbrojtjes, ajo këtë libresën deri e mante të shtëpia me shumë dashuri dhe respekt. Dhe më shkruan deri letër mua që e kanë vënë në një vend ku e shoh vazhdimisht. Dhe më thot në një rast, më thot na ftoi sekretari amerikan i Mbrojtjes, William Perry, ai ishte atëherë sekretari i Mbrojtjes, thotë edhe më kërkoi certifikatën e nderit dhe ua thosh pjesëmarrësve aty ku ishte edhe ministri i luftës së Shqipërisë që ja te kemi këtu një veteran të luftës dytë botërore amerikane dhe unë ngritan këmbë, thosh për respekt, më turtokishin njerëzit dhe më duke vetja një mrekulli. Pra, ai thash Smithi e mori vesh që ky Mosiu ishte një njeri që kishte lidhje me luftën, që kishte qenë pjesëmarrës vetë në luftë, po jati ishte komandanti i luftës. Dhe bile Mosiu i tregoi aty edhe një takim të Syra Mosiut me këtë shefin amerikan, me këtë kapitenin që edhe në Shqipëri dhe që ishte shefi i ndërlidhjes shqiptare amerikane, këtë korçarin tjetër. Edhe Thomas Stefani. I gjithë pritje e tyre kalojnë në një mënyrë shumë miqësore. Në fakt dhe ne, mund të zgjasmum edhe ne dhe na vinte mirë. Kështu që nuk ka pasur nga pjesa shtetërore, po edhe nga shoqëria shqiptare, kudo që shkuan, janë pritur në mënyrë të mrekullueshme në fakt. Kuptoj. Jo, megjithatë, ka përshtypjen që Lukasi ka dashur të thotë që sa ai nuk gabon, ai është gazetar i mirë. Ai ka dashur të thotë që ata mund të priteshin në nivele më të larta, presidenti Berisha, ai priste këdo. Pse të mos pristen ata? Pse të mos hapte kapakun e një ngjarje të jashtëzakonshme? Po se ka kuptuar. Këtë pjesën që Shqipëria sa kohë donte para, që është bërë më lart, unë nuk kam mund ta marr vesh as atëherë, se kam kërkuar ta di, por unë po flas për atë pjesën që edhe kur erdhi ky, kur zbriti në Rinas tha, nuk e dini ju kush jam unë, tha. Do të them diçka lidhur me këtë punë. Edhe ky e mante sekret punën e tij atje në Himar. Nuk ka kallzonë këtyre agjentëve të tij. Ata bënin punë që u jepte urën ky dhe kaq. Ata se dinë vinte një grup amerikanësh aty. Nuk e dinë, morën vesh kur erdhën. Kjo punë ka ndodhur edhe me këta tjerë. Skënder Malindi i thosh, kur i pritan Beratun, nuk e mora vesh, as unë, as shokët e mi, se pse kishin ardhur, tha, çfarë qëllimi kishin dhe ç'mision kishin. Nuk e kuptuan. Për ne kishte, në të rast kishte edhe kështu mendime ndryshme nga populli aty që normal. Ta pas kanë ardhur për ta shiruar. Në fakt nuk ishte. Prandaj ata u pritën gjithë në dorë trokitje, gjë që ata vetë habiti dhe madje pyetja ishte kur ja u thanë shqiptarët që ata mendojnë që ju dëshironi kush negocat than pa armë? Jo. Ata po vunë një potjun, mbajtën fjalime shqiptar dhe amerikan. Për drek i morën në përshpia dhe ushtu një drek shumë mirë, pastaj i ndanë në përshpia të ndryshme dhe i tajtuan. Aty ndodhi dhe ajo që ne nuk e kemi treguar në dokumentar, se na merrte një drek tjetër, që 3 amerikanë ngelën pas. Për shkak se erdhën gjermanët, i vun flakën Beratit, grupet ikën me vrap dhe vetëm 27 vet mundën të largohen. Tani arsyeja pse mbetën ata me një anë do parë në fakt. Edhe kjo do këtë nuk e cekëm fare në dokumentar. Do treguar në të ardhmen në fakt. Pse? Thuhet që një nga ato komandët e ballit, një nga ata organizatorët e ballit që ishte aty dhe që ishte njëri i pasur i mori. Kadri Cakrani. Jo, Kadri Cakrani, një ballist nga Berati. Një prej. Jo. Se Kadri Cakrani ishte Cakrani nuk është nga Berati, është nga Mallakastër. Dakor, po ishte në Berat. Në këtë kohë nuk e di këtë Berat. Ai ka ardhur më vonë. Në mars, Kadri Cakrani ka lutur një lloj rroti. Se më del historia e Cakranit dhe te Kostaqi. Jo, për këta vajzat, ai më vonë, pas 3 muajsh, pasi rrethu një herë në ai, me thënë drejtë, rrethu sa ballistë tjerë që mos kanë pas lidhje fare me rastin e tij. Por ata e kuptuan tani që këto amerikanë që kishin ardhur këtu, pasi rëndësi, edhe po t'i kishin ata, po të kishin ndihmuar një çik, edhe erdhën ata Hodometo me tari fytyn erdhën bashkë me një Sefetin Meqe, edhe në atë kohë thuhet që edhe ky Kadri Cakrani ka lutur një lloj roli, ka marrë telefona, ka biseduar me njerëja etj. Pra, ai kishte mbajtur në shtëpi ky Beata, si emrin e cilit nuk e di, them drejtën, do ta kisha bërë publik. Ai meriton një lloj. Po mua më del që ato kanë qëndruar në familjen Karaj.
Amerikan. Mundet. Po. Nuk e di emrin e familjes. Nga që nuk ja marrë me këtë pjesë, di vetëm kush i shpëtoi ç'a ndodhi, po nuk i kishte veshur si qytetare Berata saj aty. Edhe ata kanë qëndruar 3 muaj aty normalisht fare. Sfaku nuk kanë. Po pse ngelen? Po rastisht. Kanë ngelur rastisht. Unë e di që kanë ngelur rastisht, nuk kanë ngelur se ndonjëherë kur shpërthen lufta, secili shef shpëtoi për vetë. Po, sakt. Dhe me sa duket betën aty ata, ose sepse ai mendonte se si ballit që ishte nuk e kontrollonte ku shpinën e tij. Dhe në fakt nuk e kontrolluan. Ato shpëtuan. Po, dhe shpëtuan. Këtë mund të themi për këtë rast. Jo, do t'i kthehemi, e la më njanë sepse na ngatroi, po të ktheshim edhe një herë, ktheu atje jur këtu, boll harta ishte rëmuj. Më dhën harta që na u dësh të bënim, dhe këtë duhet ta tregoj, po do na tregoj vetë Marina, e cila ka bërë një xhiro të jashtëzakonshme të shumë vendeve, të cilat dhe në këto kohë që flasim 2024 janë po aq të pashkelura. Madje në fakt tani nuk ka njerëz fare në ato fshatra, që dikur kishte njerëz edhe pse luftë. Dhe kjo është një gjë që të dhemb, sepse janë fshatra të jashtëzakonshëm. Kur lexon librin dhe ata tregojnë që në mes të atij tmerri, të dëborës, të frikës, të mungesës të urisë, të lodhjes, ata shohin një pesazh të mrekullueshëm shqiptar. Dhe ti shkon e gjen përsëri këtë pesazh, por ama nuk gjen më njerëz, kjo është diçka që të dhemb. Shqipëria është papolluar. Do të them diçka. Meqenëse se jemi në këtë punë të madhe, ka shumë rëndësi që disa hollësi të shkohet deri në fund. Që të kompletohet tërësisht kjo. Sepse pash një ditë tani tek libri i kësaj zonjës Landberg kjo tek shpëtimi sekret. Edhe ajo ka thënë që ky ishte një shpëtim sekret. Sekret në kuptimin sepse ata nuk e bënin të njohur këtu në Shqipëri se pse kishin ardhur dhe ku po shkonin, po edhe se u majt sekret Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas luftës së dytë botërore. Po është interesant. Tani nofta nuk e ka libri i tij, unë zot ja ngarkoj asaj, por në atë çfarë thuhej për librin e saj, recensionin e botuar në media, në Google, për çudi ka aty një fotografi ku janë një 3-4 britanik dhe një 3 antarë të shtabit përgjithshëm, me Sierra dhe Enver Hoxha, dhe autorja thotë aty, tek janë disa nga amerikanët, mes tyre dhe Enver Hoxha. Në fakt nuk janë amerikanë asnjëri nga ata, është Enver Hoxha me një 2 tjerë të shtabit përgjithshëm, që kanë pritur misionin ushtarak anglez në një rast tjetër. Në korrik të vitit 1943 në Labinos, sepse ata ishin aty anglezët, para se të krijojë shtabin përgjithshëm ishin aty dhe natyrisht ata me të krijuar shtabin përgjithshëm në bisedime. E bën edhe fotografi. Ne njohim disa fotografi nga ata dhe nuk janë. Pra, në fakt ndonjëherë nga dëshira e mirë shkohet edhe nuk është e vërtetë, siç e tham, që na del që Enver Hoxha i ka pritur. Nuk i ka pritur, jo se s'ka dashur. Po sepse ai nuk mund të viste atje ku ishte. Pastaj ka dashur, s'ka dashur është punë e tij ajo. Nuk e dim këtë gjë, por fakti është që nuk e pritet. Po, të tjera pasaktësi në dokumentar, se në histori mund të ketë shumë, po në dokumentar, diçka që keni ndeshur ju që është e pasaktë dhe duhet rregulluar ose pa. Përkundrazi. Nga ai edhe un kam mësuar. Shumë gjëra i kam mësuar se ato rrugtimi që keni bërë ju është fantastik. Jashtëzakonshëm. Është e mrekullueshme ajo. Shqyqyr që u bë tani se mbetet. Se kishte akoma disa njerëz gjallë. Mbetet tani, sepse mas 10 vjetër mos janë fare ata. Bile dhe fshatrat mund të ndryshuar shumë, se ata po rrënohen. Tashmë dhe emrat e tyre na duhej, ishte mezi i gjeje, kryepleq që na shoqëronin, kishte kryepleq që as vënin fare në ato fshatra, ka qenë jashtëzakonisht e vështirë, ka qenë e pamundur. Prandaj grupi që realizoi shumicën e fshatrave, ne ishim shumë veta dhe i ndam, por Marina ishte personazhi kryesor. Dhe dua të them që ka bërë një super punë. Kështu bësh gazetar. Unë kam thënë fakt edhe në ato botimet e mia se kam bërë 3-4 artikuj, më shumë në media këtë. Po kam thënë që kjo punë do të parë edhe nga pikpamja ushtarake. Po. Se si u realizua. Dhe duket gati e pa realizueshme. E pamundur. Po si u bë e mundur kjo? Duhet studiuar. Po. Duhen bërë studime teknike. Për operacionin, po, për operacionin. Si u realizua teknikisht. Sa operacione janë bërë këtu që të mos merremi me këtë. Po ky është i vetmi, është unik, është i vetmi në luftën e dytë botërore. Kjo që ndodhi se është operacion dhe fitus, ku të gjithë shpëtojnë. Shpëtojnë dhe janë të një alatje të madh. Po, si Amerika. Historikisht të shqiptarëve. Në fakt, këtu do doja ta mbyllim, për ta rihapur në një moment tjetër, s'do e mbyllim kurrë në këtë histori, por si mund ta përdorim, si mund ta promovojmë këtë histori, si mund të nderojmë njerëzit të cilët kanë bërë këtë gjë. Janë gjallë, shtëpitë e tyre po bien. Sfari shteti shqiptar, për mendimin tim, u ka bërë një dekorat atyre. Shteti shqiptar ka bërë dekorat.
familjeve të tyre. Unë nuk e di, a janë thënë jo, mos flas edhe unë hava. S'kan asnjë gjë. Shqiptarët s'kan asnjë mirënjohje. Asnjë nga askush. Nuk di që ty e dhënë. Jo, madje kjo është pyetja ime që po amerikanët ju kanë shprehur mirënjohje dhe amerikanët jo ka diçka. Kam parë. Promovim libri është bërë. Ku janë thirrur këta asgjë më shumë? Tareshytit për shembull, kanë quar një Po, më tregoj nipi ti. Po, mirënjohje kam unë atë. Po. Imazhin e saj. Po ka të ngjarë familja e tij ka qenë më e afër, duke qenë se ishin në Amerikë, ishin më. Jo, janë interesuar, ambasada ka pyetur kush kanë qenë ata dhe duket u ka dhënë. Duhet bërë diçka për njerëzit. Ja ku janë, ne i treguam. Ose Hodometu, për shembull, që del një personazh dhe ky se nuk dua ta zgjasmë. Lloj Smithi e kishte në gojë Hodometun, për çdo gjë. E pëlqente. E pëlqente shumë. Unë jam interesuar me ditë kush ishte Hodometu apo pastaj. Dhe gjeta një në arkiv, pa dashur duke kërkuar gjëra të tjera, më del përpara një informacion i komandës atje të Vlorës, që ja dërgoi në ministrisë këtu në Shqipëri, po me 6 dhjetor 44, sa 5-6 ditë pas lirimit. I thoshte u paraqit tek ne Hodometu, i cili donte leje për shkuar në Bari, për të mjekuar dorën, cili kishte shpuar me një plumë. Siç duket, ai kishte shpuar vetë dorën me një plumë për të ikur në Bari, sepse në Bari kishin shkuar edhe partizanët e tjerë për tu. Po ishte pas lirimit kjo. Ata të kufirit aty, duke njohur Hodometun, se ai kishte një personalitet njohur në ishte mësuesi anglisht, kishte marrë Harrin Fursin këtu. Ai kishte dhënë leje. Do thonë i dham leje vet. E lejua. Edhe ishte në arkiv kjo. Ai shkoi në Bari, nga Bari shkoi në Liban, Liban u martua me vajzën e Kadri Sakranit edhe përfundoi në Amerikë. Mi po këtu kishte pas gruan dhe nënën dhe fëmijët. Në Amerikë ai u detyruar të qëndronte atje, amerikanët e futën në shkollë në universitet e tjerë, u integruar në punën amerikane, punonte shumë mirë dhe kjo familja atje dhe pati 3, 4, 5 fëmijë të tjerë. U krijuan 2 familje. Ai në fakt një pjesë rrogës, mos gjysmën e dërgonte këtu në Shqipëri për familjen që la. Për familjen që kishte lënë. Fëmijët e tjerë kishin vazhduar shkollat e jetën ato dhe ata ishin Hodometu ka vdekur më parë. Po pas të thënë ishit erdhën fëmijët nga Amerika atje atakuan vëllezërit e motrat e tyre këtu. Sa e bukur. Kështu jetë ka sjellë shumë. Po amerikanët e kanë mbështetur me siguri Hodometun atë, se dinin që ishte një njeri. Po i tyre. Po i tyre që kishte bërë punë, kështu ashtu. Mirë pra, ata i mbështetën njerëzit e tyre në kuptimin njerëzit që kishin bashkëpunuar, që ju i quajtët agent, bashkëpunëtor, njerëz që ndihmuan amerikanët çrën si ka. Por unë dua të flas për njerëzit që e bën pa lek. Se dhe shkruaj, ata nuk pranonin lek. E bën pa kushte, e bën me çmimin e vrasjes së të afërme dhe djegjes pasurisë. Për këta nuk pati asnjë. Këta meritojnë një dekorat. Për shembull, për gjithë ato familje që strehuan e Verhoqën dhe Spiro Mojsiun në nëntor, dhjetor, edhe fillimi i shkurtit 44, shteti shqiptar pas lirimit ka shpërndar 24 urdhra trimërie për ato familje. Pavarësisht se më vonesë mund bëhet edhe për këtë familje. Po, mund ta bëj se presidenti ushtarak është, besoj ja kupton rëndësinë e ngjarje të tillë dhe unë uroj që dikush ta këshilloj siç duhet. E dyta, për mendimin tim, duhet përkthehen më një herë në shqip librat. Sa më herë ka më librat që janë shkruar, sidomos Peter Lukasit. Po edhe këto tjerë, Katelin Lajnberrit e tjerë që janë bërë, Katja ka bërë një libër. Asgjë s'është përkthyer në Shqipëri. Asgjë s'është përkthyer, për më tepër ka ardhur në bibliotekën tonë kombëtare Titari i Jensen, e cila e kishte shkruar të ditar me kohë, po e mante në shtëpi pa botuar. Kur ikun në Shqipëri në 95-ën, e plotoi atje. E plotoi dhe një kopje e librit ka në bibliotekën kombëtare. Asgjë, nuk është përkthyer asgjë, nuk e di. Sa fatale është. Nuk e përkthen njëri. Dhe një gjë tjetër, shtëpit po bien. Shtëpia ju i pat disa prej shtëpive në Dukat, për shembull, Kareman e Yllit ishte zhdukur në 97-ën. Por shtëpia në Dukat, shtëpia në Kryesore, në Belgj, po bie. Bëhen objekti tjetër. I muzeu me ushtarak. I rregullimit ose muzeale e tjerë. Po, bashkit duhet bëjnë ndonjë punë bashkit, bëni ndonjë gjë, se ja ku e keni historinë bashki. Kështu, më thënë, ka edhe mënyra tjera për ta kujtuar. Zoti Alibali tha që mund të krijohet një muze për këtë punë. Edhe kjo është një ide e bukur në fakt. Pra ne hedhim këto ide, pastaj kush i dëgjon dhe kush mendon se ky problemi në Shqipëri është që po tani se s'kemi kohë, se kemi zgjedhje, pastaj kemi pensione, pastaj kemi probleme, këto janë për gjithmonë, i shërbejnë historisë. Të huajt që vijnë këtu duan fabulën, nuk duan vetëm bukë dhe djath, që të jemi të sinqert me këtë gjë, sepse duhet të harojmë që ata vinë vetëm për ushqimin tonë. Harojeni, duan fabulën tonë. Zoti Aliçkaj, ky skenarist i famshëm, bisedën e një herë më tha që kishte bërë
skenar për Edhe këtë zotja ngjarje. Hiçme ka bërë. Po, e ka bërë. Zonjës Natasha. Jo, ky ka bërë tani Ai ka bërë tani vonë. 90 tani. Një skenar dhe siç ma tha mua ishte një skenar dinjitoz. Shumë. Kishte gjetë dhe një angles që e kishte përkthyer në gjuhën angleze, se mendonte se mund ta vinte këtu ose në Shtetet e Bashkuara. E ka paraqitur këtu? Jo, i kanë thënë, nuk e kanë miratuar. Se kanë miratuar. Pse? Nuk i kanë thënë që ky nuk qëndron. Po se kanë miratuar. Prandaj në fakt duhet një lloj impenjimi. E vura re unë tek të gjithë njerëzit që komentonin, në fakt njerëzit me të drejtë, nga që u pëlqeu shumë, nuk arrinin dot të thoshin a pëlqeu kjo gjëja, po thoshin, sikur të bëhet një film në Hollywood, një film në Netflix, domethënë e kuptonin, të gjithë e ndjenin në rëndësinë e kësaj ngjarje, si një ngjarje që duhet treguar në nivele të larta. Nëse ne e treguam në nivelet shqiptare, në nivelet e njerëzve shqiptarë dhe amerikane, sepse dua ta them faktin që njerëzit që kontribuan, jeni ju për shembull që kontribuat, jeni një shqiptar patriot dhe i kujdesshëm, keni ruajtur ditare, keni pas agent, keni pas çdo gjë që na e vut në dorëzim. Apo në Amerikë Grona Libali, por dhe shumë të tjerë, për shembull njerëzit që bën muzikën. Muzika ishte origjinale, e krijuar enkas për këtë histori. E krijuan shqiptar-amerikan, njerëz që jetojnë në Amerikë, njerëz që punojnë për filmat e Hollywoodit dhe Netflixit. Violinisi e shoqëronte Adele ishte violina shoqëruese e këtij dokumentari, sepse ata e ndjen si detyrë patriotike, nuk e bën për kjo është vërtet detyrë patriotike, për të treguar Shqipërinë në nivelet larta. Veçanti për familjen Stefa. Kostaj Stefës dhe Teneni Stefës. Një detyrim i madh i shqiptarëve ndaj asaj familje. Po që çfarë, se kjo më ka bërë përshtypje. Ne takuam shumë familjarë të cilët duhet pranuar shqiptarët kanë një problem për tokën dhe për heroizmin, ndahen, edhe bëhen vllaj më vete, pa siç bëjmë ne shqiptarët. Zihemi për shumë pak. Familja Stefa ishte e bashkuar. Ishin të përullur, ishin modest, ishin krenar, ishin të kujdesshëm, ishin njerëz që unë ju jam mirënjohëse pafund për gjithë historinë që treguan, por edhe për çmimin e madh që kanë paguar ata, një çmim të madh. Fatkeqësisht, çfarë? Çfarë njerëzish? Po spaku atë që kemi në dorë, ne jemi përpjekur ta bëjmë, po edhe shteti nofta ka vend, uroj ta bëj. Fakti që kryeministri, i cili është i penës edhe i ngjyrave, e pati të qartë rëndësinë e kësaj gjëje, uroj që të vazhdoj ta bëj, sikundër u duk se do ta bënte. Gjithsesi, ne bëm tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Unë kam punuar gjatë këtë vit me ju dhe uroj të punojmë përsëri mot, sepse kemi një dokumentar tjetër që nisi përsëri nga ju. Është shumë e çuditshme se këtë ndonjëherë që të bësh dokumentare duke sikur ti ri në shtëpi 6 muaj dhe 6 muaj punon. Jo, ti duhet punosh për ditë, që befas të dali në një nga ato për ditë një ngjarje siç doli nga një takim yni, dhe pastaj të mendosh se si ta tregosh në mënyrë artistike atë ngjarje, që ne do të tregojmë vitin tjetër. Por të mos mburemi para kohe se na pret një punë e madhe. Faleminderit. Rrofshi, faleminderit. Kjo ishte ajo që treguam për këtë vit, mot na presin punë të tjera. Dhe ju ftojmë të jeni shikuesit tanë edhe mot, por me një ndryshim, jo vetëm ta shikoni, po dhe të regjistroheni. E shikoni atje, vetëm i subscribe do, kur hap dritaren lart, subscribe dritare, subscribe Rudina Xhunga dhe bëheni jona e madhe një zëri të mirë. Faleminderit.